Partia opozitare LSDM dhe ajo në pushtet VMRO-DPMN janë përplasur në distancë në lidhje me zhvillimin e ekonomisë së vendit. Sipas VMRO-DPMN-s, se turizmi është një nga prioritetet strategjike të qeverisë, ndërsa rezultatet e politikave të zbatuara tashmë janë të dukshme. Deputeti Aleksandar Jamalov nga kjo parti gjatë një konferencë për media, ku paraqiti të dhëna në lidhje me turizmin, tha se me masa konkrete po përmirësohet infrastruktura turistike, po avancohet lidhjet ajrore, rrugore dhe hekurudhore, po krijohen kushte më të mira për investimet e reja dhe po sigurohet mbështetje e fuqishme për zhvillimin e turizmit rural. Trendi pozitiv konfirmohet edhe nga të dhënat zyrtare statistikore, ku në 5 muajt e parë të vitit, numri turistëve të huaj është rritur me 23.6%, ndërsa numri net qëndrimeve të realizuar është më i lartë për 18.7%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Këto janë rezultate konkrete që tregojnë se Maqedonia po bëhet një destinacion turistik gjithnjë më tërheqës. Ai ka theksuar se më shumë turist sjellin më shumë të ardhura, vende pune dhe mundësi zhvillimi për bizneset dhe komunitetet lokale. Por, ndaj kësaj deklarate, kanë reaguar nga LSDM-ja. Partia në opozit ka ironizuar me pretendimet e pushtetit për rritje ekonomike, duke thënë se për Mickovskin kufiri është qielli. Sipas Mickovskit dhe grupit të tij kriminal të VMRO-s, Maqedonia është parajs, ekonomia e tretë në Europë, pa koment, e para për turizëm, ndoshta për shkak të ekskurzionit të VMRO-s dhe Mickovskit, aeroporti i parë në Europë, më shumë gjas për shkak se të rinjët ikin nga vendi. Ekonomia e Maqedonisë ka rritje më të shpejtë, njerëzit zhyten në varfëri, nuk kanë për bukë. Mëtej kanë shtuar se qytetarët nuk janë as të verbër, as të shurdhër e aq më pak naiv. Ata kanë statistikat e tyre të përditshme dhe e dinë më së miri se si kanë jetuar këto 2 vite, me kuletën dhe frigoriferin bosh.